Këshilli i Bashkisë Malësi e Madhe ka zhvilluar para ditën e kësaj të enjte mbledhjen e radhës ku në rend të ditës ishin miratimi i projekt buxhetit, dhënia me qira një trualli në Tamar, si dhe propozimi për qytetar nderi i katër personaliteteve. Pavarësisht se mbledhjen para arse, dy nga këto pika të rendit të ditës nuk u miratuan nga këshilltarët. Këtë rau, pothuaj se i vetmi zoopozitar ishte kryetari i Partisë Demokratike Anton Kokaj, i cili në fjallën e tij u shpreh. Kur bëhet fjalë për një buxhet, bëhet fjalë për një vit, ke parë që është afat gjatë. Dhe jam shumë e ndjeshëm për atë si qytetar, i Malësisë Madhe dhe këtij vendi. Unë përsa i për këtë buxhetit, kjo paketë nuk është e plotë për mendimin tim, edhe për shumë ekspertë tjerë që besoj zotnit, ata që kanë përgatitur. S'ka ne ndryshim nga viti 2023. Mungojnë shumë e shumë dhëna dhe shumë e shumë informacione. Mungojnë relacioni shoqërues, argumentues, që të shpjegoj me fjalë çfarë do bëj bashkia në 3 vite të ardhme. Kjo paketë nuk plotëson detyrimet ligjore që rrjedhin nga ligji për vetë qeverisjen vendore dhe ligjet për financat vendore. Kjo bashki ka strategji, afatgjata të miratura, ku gjeden kjo strategji. Asë një prezentim dhe imë që të sëshë bërë për ato që shë ju keni pas strategji, që a keni përgatit, që keni me besoj keni pas kohën në arsenalit durë. Nëse nuk ka strategji të miratura, atëherë, si janë përsaktuar prioritetet e bashkisë? Pse bashkia nuk sjell relacion shpjegimit për çfarë do i mbledh dhe përdor fondet? Kryetari i bashkisë Tonin Marinaj në përgjigje të pyetjeve tha se buxheti është i mirë studiuar dhe do t'i shërbejë Malësisë së Madhe. Mendoj që projekt buxheti tana vitet është mirë studiuar, është investuar aty ku është konsideruar që ka valor më shumë si fillim, falë ndesu dhe zona tjera që kuptohet ka valor më pak, ose fshatat nëshme. Normal që unë njëhem si të tush edhe me fat, nuk e pas parasyon që kam kohë që administroj bashkin, duke shfrezu dhe njohjen edhe mështetjen qeverisë dhe të kryeministrit, që ne të punojmë, cilëm sa më shumë investime për gjitha ato që mungojnë. Më pas, pavarësisht se në projekt buxhet nuk kishte asnjë ndryshim, ku i vetmi ndryshim ishte ai i qëndrimit të këshilltarëve, të cilët pak ditë më parë nuk e kishin miratuar, ku ditën e sotme buxheti u miratua me 25 vota pro dhe 4 kundër. Pjesa më e madhe e këshilltarëve votuan të njëjtin buxhet që kishin refuzuar pak ditë më parë. Ndërkohë në vijim u miratuan dhe dy pikat e tjera të rendit të ditës.